tjetër që festove dhe 7 marsin dhe 8 marsin, dhe me thënë, ke marrë në një iPhone dhurat në iherë në jetë, apo ka qenë kohë tjetër atyre? Me thënë të drejtën, ka marrë dhurata që si ka marrë njëri, dhe dhurata e fundit ka qenë një letër që më ka ardhur para ca kohësh, ndoshta për para pak muaj, nga një ish nxënësja ime, që sot është bërë një nga personalitetet në Amerikë, drejton një nga departamentet më të rëndësishme dhe përshëndesinë në Washington, e cila më thot që jam shumë krenare për ty. Sepse, me dashurinë që ti më ke dhënë, më kam kuptuar që për te qenies njerëzore, nuk ka rëndësi se je në një oqean tjetër apo je në një kontinent tjetër, ka rëndësi që energjia pozitive ndjehet kudo. Dhe ti më ke thënë që jeta është e shkurtër. Nuk kemi kohë për të urryer dhe nuk kemi kohë për të bërë të këqija. Duhet të japim më shumë dashuri që të duhemi më shumë dhe të marrim energjinë pozitive. Ndaj po të jap sot këtë letër në emër të dashurisë që ka dhënë ti për mua.